Ai madhë, shë e një muzikë aty në shokëve të mitit. Ashtë e kopim valën. Unë kam nevoj vetëm për diçka kështu e ditë, qetë dhe vetëm të rrijë. Ma... Thesh më rrijët. No. Shiko se cili ka mendimin e vetë, a din? Obviously. Se cili vepron si di vetë. Për shembull. Sigurisht. Shkë si më ti... Nuk e di qa u bo. Unë jam su me nejtë kësho, a din? Këtë tjerë pastaj që... Ka disponim, o burë. Së më mëna me folës. Të gjemë. Ok, janë tipe, Adinës. Nuk mund të... Por unë në këtë vesh nuk habit në mo. Unë nuk habit e mas këtu as jarë, se e disë si janë njerëzit në përgjësi. Në habit në për njerëzit që i du. Për ty dhe prekë, këtës habit e mo. No, nuk ka shansë. Heq. Heq. Në asti formë. Se di e pe. Qa? Se i ka i qëpari tash butë, se ta i ke frygjët ti, netin. Jo, tha për Zotin Shqipë, ta nuk e kam frygjën. Ti është me di, ta din. Se, ro, se është e vërtet kjo që kur të frydi kush, a kupto një më... A kupto një më... Më i mbushë. Më i ngaqë. E reagon më direkt. Nëse i ka fol për mirë, halal i kopë, super. Nëse... Jo, unë e kisha, a i ke folë që e ke... Po dhe, nëse ka bëtë kondër të në shifë, gjithë s'ka shifë. Po e kuptaj njerës që jam të nëminuar, që dohet... Po, po. Mu aktivizu. Unë, kur kam qenë në nëminim, nuk kam qenë fare aktive. Unë flasë për vete. Do të thëmë shumë qëtësisht. Dhenë, fare. Jënë një nëminim, po... Aktive. 800 milion nëminime, orave së ndryshoj. Jo, për shumë mund t'jem aktive gjatë ditëve që... Jo, normal kom e konë... Skam. Skam nëminim. Po s'kom e gjithë diçka. Po, e, këtë po themë. Nuk po faktor. Bravo, këtë nuk e bëjë, unë se bëjë dotë. No. Nuk e di kush, kush ishte në... Adri, Iriana... Buci... Dominiku, Buci... Dita... Kjo... Dhe unë... Kaq? Në ka dhe njo. Alba. Alba, po. Gjashtë. Me t'ka du drejt. Me ka që ditë puna Albes, po... I don't know. Për... Ja. Tani. Jo tani, po fulli për kështu. Pa, po që e ka nëzirë të pa... të pa pëlqyër. E di pse mund t'a ke nëzirë? Por në ashta, mendoj që njerës dhe ashtë e kanë... Mund t'a ke nëzirë? Për pjesën a zemit, mendoj. E treshës. A thu? E di që mendojnë? Mendoj më te për që mund t'a ke penalizuar Albën. Që të treshës, në ta? Jo, personalisht, mendoj që mund t'a kemë penalizuar nga që nuk kam bajt një qëndrim, mendoj unë, për pjesën e anëzimit, them unë, edhe lindës, mendoj unë, nuk e di. Unë këte mendova këshu, a kupton, thash që të merte një, adin, një... Të jetë një kohje. Një qëndrim. O lume thyve derë në burë.